firma fituese Prince & Pierce. Pas një viti, ka hartuar draftin 10 vjeçar për menaxhimin e parkut kombëtar të Butrintit, i cili kap shifrën e 250.000 dollarëve. Formula e plan menaxhimit është bazuar në ligjin e ri të trashëgimisë kulturore, me krijimin e fondacioneve të posaçme, ku mbikëqyrës është Ministria e Kulturës. Dhe në vendet të tjera, por njësoj siç po bëjmë edhe këtu në Shqipëri, përgjithsisht këto janë të menaxhuara nga fondacione të cilat lidhen nëpërmjet fondacioneve ose partnerëve strategjik dhe ministrive përkatëse. Stonehenge ka qenë një prej modeleve. Për të arritur në Stonehenge, ti duhet të kesh një transport me makinë ose mjete të tjera dhe më pas të ecësh për disa minuta me radhë drejt afrimit. Dhe kjo është edhe një shenjë respekti. Drafti për plan menaxhimin e Butrintit u prezantua nga Ministra e Kulturës Elva Margariti, së bashku me shefin e bordit të fondit shqiptaro-amerikan për zhvillimin, Michael Granoff. Faktikisht nuk di të ketë shumë organizatat të tjera të cilat kanë aftësin të ketë një partneritet kaq të mirë me ministrinë dhe me qeverinë për të krijuar një ligj të ri që ofron arkitekturën dhe mundësin e organizimit dhe menaxhimit të Butrintit në mënyrë më të mirë për Shqipërinë. Sfida kryesore, sipas Ministres së Kulturës, është arritja në carbon free, si dhe shtrirja e perimetrit përtej parkut arkeologjik të Butrintit. Të ulim të gjithë emisionin e gazrave, të mos aksesohet më me makina, të ketë mundësinë e një sheshi ku të mund të qëndrojnë makinat, të cilat arrin që të kthehet në një shesh për fillimin e marrjes informacionit të vizitorëve. Dhe arritja dhe shtimi itinerarve dhe rreth e përqark në liqenin afër, ose arritja lidhja dhe me kalan trekëndore, katërkëndore, të gjitha këto e kthejnë aksesueshmërinë drejt parku dhe sitit arkeologjik në një formulë të cilën do të kthejë dhe në një model për vendet e tjera të rajonit. Ministra deklaron se nuk do të ketë asnjë ndërtim dhe ndërhyrje në Butrin, përkundrazi edhe peizazhi natyror do të jetë pjesë mbrojtur, po aqsa dhe parku arkeologjik. Për Butrintin, ne tentojmë që Butrintin ta kthejmë në brend, absolutisht asnjë lloj ndërtimi përkundrazi. Parku natyror është vlera e shtuar e Butrintit. Krahas prezantimit të draftit të plan menaxhimit të Butrintit, i hartuar me marrëveshjen mes Ministrisë së Kulturës dhe ADF-s, u lancua edhe biletaria online për 10 sitet arkeologjika.